就是比较苦闷，要不说你搞。Si ka fillu procesi këtu tek kjo qendër votimi pranë shkollës Amirustimi? Tema votimit 650 personishe e shohun kuran drejt. Antart, sekretari. Gjitha janë në rregull. Baza materiale. Me këto operator të identifikimit janë në rregull? Në rregull. Pajisjet? Pajisjet gjitha janë në rregull. Qendra votimit e shohun. Sa është numri i votuesve që votojnë këtu? 900. Merë pak listën. Thank you.